Përshëndetje të nderuar televizionist të Drita Televizion, jemi së bashku në këtë edicion informativ njohim me zhvillimet e ditës. Prokuroria e posaçme antikorrupsion ka lëshuar një mandat aresti për Ramazan Rajën, nipin e deputetit Rahman Raja. Pas lëshimit të mandat arestit, mëngjesin e sënte, SPAK dhe oficer të BKH-s kanë kryer kontrollin në disa banesa në zonën e Rinasit, Niklës dhe Krujës, me qëllim kapjen e Ramazan Rajës. Edhe në banesën e deputetit të Partisë Socialiste, Raja, janë ushtruar kontrola. Drejtuesi i prokurisë së posaçme SPAK Altin Dumani ka lëshuar një mandat shoqërimi për Ramazan Rajën, nipin e deputetit socialist në Krujë Rahman Raja. Mëngjesin e sotëm SPAK Renea dhe oficerë të BKH-s kanë kryer kontrollin e disa banesave në zonën e Rinasit, Niklës dhe Krujës me shpresën e lokalizimit dhe më pas arrestimit të Ramazan Rajës. Ky personazh është padhur në kërkim qysh prej datës 17 janar 2023, pasi gjykata e posaçme ka pranuar kërkesën e prokurisë SPAK për caktimin e masës së arrestit në burg ndaj Rajës. SPAK pretendon se Ramazan Raja, kushëriri i tij Redjan Raja dhe personat të tjerë në qytetin e Durrësit kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin në atentatin e datës 1 nëntor 2019 në zonën e Sukthit, ku mbeti i vrar shoferi Andi Maloku dhe u plagosën rënd Landi Muharremi, Rumi Shiakut dhe ish prokurori Durrësit Arjan Doja. Dorhyrja e SPAK-u ditën e sotme dhe Renea nuk sollën asnjë rezultat për kapjen e personit të vënë në kërkim. Herën e fundit Ramazan Raja u shpall në kërkim policor pas atentatit të ndodhur në 17 korrik 2022 në mbikalimin e Fush Krujës, ku mbetën të vrarë Brilant Martinaj, Besmir Hoxha dhe Diklen Vata. Në ato kohë Ramazan Raja ndodhi jashtë vendit. Raja u shoqërua nga policia e Fush Krujës mes ditën e 31 tetori 2022, ku sapo ishte kthyer në Rinas në linjën e Fly Dubai nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Raja në deklarime në lidhje me hetimet e masakrës së 17 korrikut ka dhënë pretendimin e tij dhe më tej është lënë i lirë. Me 15 nëntor 2022 Ramazan Raja dhe tre persona të tjerë shok të tij janë shoqëruar në policinë e Tiranës dhe marrë në pyetje lidhur me trajektorin e lëvizjes së tyre dhe pronësinë e tre automjeteve të blinduara. Ramazan Raja është nipi i deputetit Partisë Socialiste për Krujën, Rahman Raja. Ai konsiderohet nga policia dhe prokuroria si miku i Plaren Dervishajt, i cili prej 2 vitesh qëndron si rezident në Dubai, megjithse kërkohet nga SPAK për vrasjen e Klodian Saliut në shkurt të vitit 2005. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi ka dalë në një konferencë jashtëzakonshme për shtyp ku ka raportuar mbi situatën më të fundit në vend pas përkeqësimit të ftohtë të motit. Peleshi pohoi se të gjitha strukturat janë në gatishmëri për t'i paraprirë çdo situatë. Mes të tjerash, ministri tha se pritet rreshje të dendura shiu në vend dhe duke shtuar se lumi Vjosa është pranë niveleve kritike të tij për shkak të prurjeve të mëdha. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi ka dalë një konferencë për shtyp ku ka raportuar mbi situatën më të fundit në vend pas përkeqësimit të motit. Ministri u shpreh se situata është menaxhueshme dhe se nuk paraqet rrezikshmëri të lartë, por problematika mbeti në disa zona në Shkodër dhe Lesh. Ndrejaj në rrugën Hajmel Nenshat, në rrugën Nell Vik, në aksin rrugor Qaflaç Koman ka pasur një çedim të trupit të rrugës. Në krahun e majt, në vendin e quajtur Gjelogjikja, në kilometrat e fundit të rrugës, konkretisht kilometri 21. Ministri theksoi se pritet të ketë shtim të rreshjeve dhe po rrjedhoi rrezik të shtuar në pjesën e Nënshkodrës. Sa i përket lumeve, Peleshi tha se disa prej tyre janë brenda kuotave normale. Problematik paraqitet lumi Buna dhe lumi Vjosa. Dhe po punohet për vendosjen e sinjalistikës provizore. Në segmentin Deda i Bogë është rritur niveli i prenjve, dhe si pasoj ka prezencui në këtë segment, kalimi po kryet me rrug alternative. Gjithashtu ka problematik në rrugët rurale të pjesën më të madhe të bashkive në pjesën veriore të vendit. Furnizimi me energji elektrike gjithashtu ka shfaqur probleme për shkak të erës dhe të shtrëngatave të dy ditëve të fundit, ka patur ndërprerje të energjisë elektrike në disa zona të qarqeve për të cilat strukturat e OSHE janë duke punuar për rikthimin sa më parë të energjisë elektrike. Janë gjithë të mobilizuar dhe të angazhuar për të rikthyer furnizimin e energji sa më shpejt. Sa i përket kuotave të lumenjve, lumi Osum, po bëj një kalim të shpejt, lumi Osum në Çorovod, përgjithsisht nuk paraqet probleme për përmbytje, por ka një rritje të nivelit pra se thash në zonën e Çorovodës. Ai gjithashtu pohoi se të gjitha strukturat janë në gatishmëri për t'i paraprirë çdo situatë.
investimi në uimblesa, pra në parandalimin e përmbytjeve të mundshme. Kontrollin bashkit vazhdojmë duhet të rrisin kontrollin e funksionalitetit të hidrovorëve, monitorimin e rezervuarëve, kanaleve parësore, dytësore dhe tretësore, mbajtjen e gatishmëritë të mjeteve të pushtetit vendor dhe të kontraktorëve të mirëmbajtjes së rrugëve për pastrimin e rrugëve kombëtare dhe rurale, mbajtjen e gatishmëritë kapaciteteve logjistike dhe burimeve njerëzore. Personeli mjekësor në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë nuk kanë marrë pagesat e muajit dhjetor. Raportohet se mjekët dhe infermierët kanë marrë vetëm shërbimet, por jo pagat. Pas bërjes publike të lajmit, qendra spitalore Nën Tereza e ka bërë me dije se pagat e mjekëve kanë kaluar në thesarin e shtetit dhe se është vetëm çështje kohe që të jenë në llogaritë e tyre bankare. Mjekët, infermierët dhe personeli mjekësor në qendrën universitare Nën Tereza ende nuk kanë marrë pagën e muajit dhjetor, edhe pse data shënon 19 janar. Raportohet se mjekët dhe infermierët kanë marrë vetëm shpërblimet, por jo pagat. Pavarësisht kësaj situatat, ata thonë se kanë frikë të flasin, pasi mund të rrezikohen dhe vendi i punës. Ky problem është konfirmuar nga disa sektorë të tjerë të shëndetësisë, si materniteti Mbretëresha Giraldin në kryeqytet, por edhe nga spitalet rajonale. Pas publikimit të problemit në media, reagoi drejtoria e QSUNT, e cila sqaron se prej administratës janë kryer të gjitha procedurat. Drejtoria e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza informon mediat e interesuara për pagat e personelit shëndetësor dhe atë mbështetës. Janë kryer procedurat standarde të pagave, ato kanë kaluar në thesar dhe janë duke u transferuar në llogaritë bankare personale të personelit. Vonesa nuk kanë patur vetëm në shëndetësi, por edhe në arsim. Mësuesit u likuiduan rreth një javë më parë, ndërsa pedagogët e mjekësisë kanë marrë vetëm pagën nga universitetet, por jo nga spitalet. 6 vite pas shkarkimit nga detyra prej ligjit të dekriminalizimit, ish-kryebashkiaku i Kavajës Elvis Roshi është thirrur në SPAK për shkak të hetimit të nisur për tendrat e dhënë prej tij. Ish-zyrtari socialist nuk pranoi të flasë për median pas përmbajtjes me hetuesin rreth një ore. Një prej tendrave në hetim është dhënia e 3 milion eurove për pastrimin e një përroj që nuk ka ujë. Shkretari bashkisë së Kavajës, Elvis Roshi, larguar nga detyra në vitin 2017 si pasoj e ligjit dekriminalizimit, u paraqit në prokurinë e posaçme pas thirrjes nga hetuesit e BKH-s. Për 70 minuta, Roshi ka qëndruar para hetuesve me kërkesë të prokurores Enkelida Milonaj, ku ka dhënë shpjegime për një hetim të nisur për tenderat në bashkinë e Kavajës në kohën ku ai drejtonte këtë institucion. Pas përbadhjes me hetuesit, ish-kryebashkiaku nuk preferoi të përgjigjet gazetarve, madje gjatë gjithë kohës përpiqej të mbulonte fytyrën me çadër. Burimet nga hetimi thonë se një sër tenderash në bashkinë e Kavajës po kalojnë në sitën e SPAK-ut, ku përveç Roshit do të jenë edhe ish-zyrtar të tjerë që do të merren në pyetje. Në vitin 2018, Elvis Roshi është dënuar nga gjykata e Tiranës me 7 muaj e 15 ditë burgim, po për shkak të gjykimit të shkurtuar, kjo mas dënimi u reduktua në 5 muaj. Duke qenë se ai qëndronte për 4 muaj në arrest shtëpie, masa i dënimit mbeti një muaj burg, ku me kërkesë të prokurorisë vendosi që Roshi të kryejë 6 ditor punë interes të publikut. Sipas gjykatës, ish-kryebashkiaku ka gënjur në formularin e dekriminalizimit pasi nuk ka treguar një dënim në Itali. Tenderi për cilën është raportuar mediatikisht një hetim i prokurorisë së Kavajës në Elvis Roshit lidhej me procedurën me vlerë 3 milion euro për pastrimin e përrojit të Leshniqes në Qeret. Parat janë dhënë për pastrimin e kanalit që s'ka ujë dhe kthimin e tij në të lëndrueshëm. Partia Demokratike ka denoncuar përmes deputetes Ina Zhupa se Skënder Gjinushi mban postin e lartë në Akademinë e Shkencave pa dekretim nga presidenti. Në një dalje për media, Zhupa thotë se kryeministri Edi Rama po kërkon të zgjasë mandatin antikushtetues me ligj. Ato i bëjnë thirrje gjykatës kushtetuese të marrë në shqyrtim padinë e Partisë Demokratike për ligjshmërinë e postit të kryetarit të akademisë. Në kuvend është depozituar një ndryshim ligjor që sipas Partisë Demokratike me qëllim vetëm në shërbim të kapjes politike të Akademisë së Shkencave nga Gjinushi, i cili e ka shpallur veten kryetar të përjetshëm, kryeredaktor të historisë, kryeredaktor të enciklopedisë. Ligji është bërë pikërisht për të shmangur mandatet e përjetshme dhe e siguruar rotacionet e krerëve të institucioneve të pavarur, këto po zhbëhen me ndryshimet që kërkon Partia Socialiste. Neni 11 në pikën 10 përcakton se kryetari, zëvendës kryetari, sekretari shkencor
dhe drejtuesi i seksioneve mund të rizgjidhet në të njëjtën funksion për dy mandate, por jo radhazi. Me ndryshimin e propozuar, pika 10 e 11 bëhet kryetari, zëvendës kryetari, sekretari shkencor dhe drejtuesi i seksioneve mund të rizgjidhet në të njëjtin funksion për dy mandate. Siç shihet, është hequr tokfjaleshi, por jo radhazi. Edhe për këtë, deputetja Ina Zhupa theksoi se Skënder Gjinushi mban postin e lartë Akademisë së Shkencave. Pa dekretim nga presidenti, Rama kërkon nga ana tjetër të zgjas mandatin antikushtetues me ligj. Siç bën ligjet me porosi për të dhënë përfitime oligarkëve, tani Edi Rama u po urdhëron ligje me porosi për të dhënë një mandat të dytë aleatit të politik Skënder Gjinushit në krye të Akademisë Shkencave. Sot, Akademia e Shkencave drejtohet në mënyrë antikushtetuese nga një njeri që nuk është i dekretuar nga presidenti, nga njeri që ka lidhje me shkencën ajsa ka plagjatura e ti karuana me gjuhësin, me njeri që ka qenë kryetar partije politike në kohën kur është zgjedhur në krye të Akademisë së Shkencave. Njeri që pret që t'i ndërpritet mandati nga gjykata kushtetuese fal një padije të bërë nga Partia Demokratike, po lëviz të gjitha fijet politike që t'i siguroj vetes ti në mënyrë po aq antiligjore një mandat të dytë. Akademikët sot meritojnë të kenë një akademi të pavarur, një akademi që bën shkencë, meritojnë të zgjedhin në mënyrë të pavarur drejtuesit e tyre dhe mos ndërhy kuvendi për të paracaktuar mandatin e radhës për një njeri që nuk e lëshon karriken e akademisë, siç bëri dhe me partin, derisa e shiti atë tek një akademik tjetër. Partia Demokratike ju bën thirrje deputetëve socialistë të mos e mbulojnë një turp të ri atë të vjetrin që bën me urdhrat e Edi Ramës për interesat e tij të vogla politike. Gjithashtu, i bëjmë thirrje gjykatës kushtetuese të marrë në shqyrtim sa më shpejt padin ton për paligjshmërinë e postit të kryetarit të akademisë nga Skënder Gjinushi. Partia e Lirisë ka denoncuar qeverin Rama duke cilësuar të korruptuar. Sekretara për marrëdhëniet me publikun Silva Caka pohoi se biznesi prodhimit të birës ka ndaluar prodhimin, fakt që është bërë publik si pas saj nga kryetari shoqatës së prodhuese vendore të birës. Ndër të tjera, Caka theksoi se qeverisja është e tërë në shërbim të oligarkëve, pasi ka arritur në mënyrë absurde dhe skandaloze akcizën e birës për prodhimin vendas. Rilindja në kuvend e kapur për gryke nga oligarkët dhe interesat e importuesve, e rrëzoi amendamentin e Partisë Lirisë, edhe pse ky amendament i vinte në ndihmë mbrojtjes së biznesit vendas, ruajtjes së qindra vendeve të punës dhe respektonte direktivën e Bashkimit Evropian D92/84, e cila lejonte akcizën e diferencuar për prodhimet vendase në Europë. Pasojat janë shumë të qarta, vetëm pak ditë pas hyrjes në fuqi të rritjes së akcizës, qindra vende pune janë shkurtuar në këtë fillim janari dhe është e qartë që qindra familje kanë mbetur pa të ardhurat me të cilat mbajnë në këmbë familjet e tyre. Situata është pa rrugdalje edhe për të ardhmen, duke llogaritur rritjen e çmimeve të lëndëve të para të prodhimit të birrës dhe rritjen e çmimit të energjisë. Partia e Lirisë mbështet fuqimisht idenë e shoqatës së prodhuesve vendor të birrës për kundërshtimin e ndryshimit në ligjin e akcizës në gjykatën kushtetuese dhe i bëjmë thirrje anëtarëve të kësaj gjykate që gjatë shqyrtimit të kësaj çështjeje të rreshtohet në krah të interesave të qytetarëve që humbasin vendet e tyre të punës e jo të interesave të Edi Ramës e atyre që e kanë kapur pengat. Partia Demokratike ka reaguar në lidhje me raportin e avokatit të popullit që fajsonte policinë e shtetit për mos reagim në kohë për vdekjen e Larë Kurtit. Në një reagim për media, zëdhënësja e Partisë Demokratike Floriana Garo tha se përgjegjësit për shenjën e së vërtetës nga ana e policisë për vdekjen e të rriut është Ardi Veliu dhe ministri Bledi Çuçi. Avokati i popullit në një raport për vdekjen e 32-vjeçarit Lart Kurti hedh poshtë pretendimet e policisë dhe sipas zëdhënëses së Partisë Demokratike Floriana Garo për liçëndrimet e Partisë Demokratike që e ka konsideruar që në fillim krim shtetëror vdekjen e të rriut. Nga furturia e selisë së Partisë Demokratike Garo theksoi se përgjegjësit kryesor të fshehjes së të vërtetës dhe implikimit të policisë në kundraligjshmëri janë ish kreu i policisë Arti Veliu dhe ministri i Brendshëm Blendi Çuçi.
Së pari, vdekja e Lar Kurtit lidhe direkt me veprimet e policisë ndaj tij dhe, së dyti, Ardi Veliu, fshehu, falsifikoi dhe manipuloi rrethanat e vdekjes së të riut Lar Kurti. Në raport thuhet se vdekja e Kurtit mund të parandalohej nëse punonjësit e policisë do të kishin kryer veprimet e duhura. Po sipas avokatit popullit, shoqërimi i të riut ka qenë në kundërshtim me dispozitat ligjore, pasi nuk mund të bëhet shoqërimi i një personi duke u mbështetur në dyshime të paarsyeshme. Partia Demokratike kujton publikun se përpjekjet për të manipuluar ngjarjen kanë qenë intensive dhe janë dirigjuar nga Ardi Veliu dhe ministri i familjes Çuçi. Këto të dhëna të avokatit të popullit dëshmojnë qartë se 32 vjeçari humbi jetën pas abuzimit dhe paftësis policore. Për më shumë, bie ndesh të dhënat e raportit hedhin poshtë përfundimet e Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, strofula ku Ardi Veliu shtrembëron të vërtetat dhe përdhos edhe të vdekurit për t'i shërbyer shefave politik të rilindjes. Partia Demokratike, siç e ka theksuar që nga fillimi, e konsideron krim shtetror vdekjen e të riut dhe inkurajon organet ligjzbatuese të çojnë para ligjit përgjegjësit kryesor të fshehjes së të vërtetës dhe implikimit të policisë në kundraligjshmëri, Ardi Veliu dhe Bledi Çuçi. Instituti Hidrometeorologjik ka paralajmëruar që disa ditë në vijim mund të ketë vërshime në disa pjesë të Kosovës si pasojë rreshjeve të shiut. Në një postim në Facebook, ky institut ka thënë se rreshjet e ditëve të fundit vetëse kanë shkaktuar vërshime të lokalizuar në pjesën perëndimore, veriperëndimore dhe veriore të Kosovës. Si pasojë e rreshjeve, instituti ka thënë se janë shkaktuar rëshitje dheo, mbydhje të kanalizime dhe vështërsi në qarkullim. Në nëntor të vitit të kaluar, qyteti si Istogu, Peja, Vushtria dhe Juniku janë përballur me vërshime, pikërisht për shkak të rreshjeve të shiut. Në këto qytete është raportuar për dëme në shtëpi, biznese, kultura bujqësore dhe rrugë. Ka ndëruar je ditën e njëjtë në moshën 80 vjeçare miku i njohur Isuf Kalo. Mësohet se Kalo vuante nga një sëmundje e rëndë e cila ka marrë jetën. Isuf Kalo ka qenë mjeku personal i zhdiktatorit Enver Hoxha. Kalo ka lindur në vitin 1942 në Tepelen. Studimet i ka përfunduar në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Tiranës në vitin 1964. Profesor Kalo u specializua në disa vende europiane për diabetologji dhe endokrinologji. Ai është një nga pionerët e këtij domeni në Shqipëri. Për disa vite ka qenë kryetar i endokrinologjisë dhe sëmundjeve metabolike në Fakultetin e Mjekësisë dhe në Spitalin Universitar të Tiranës. Ai është doktor i shkencave mjekësore, profesor i mjekësisë dhe i nderuar me çmimin punëtor shkencëtar i dalluar i Shqipërisë. Në vitin 1985 Kalo ishte mjeku personali Enver Hoxhës. Për këtë fakt disa herë në intervista të ndryshme është pyetur dhe Kalo ka përcaktuar atë që ishte marrëdhënie personale me udhëheqësin komunist dhe marrëdhënie me pacient doktor. Midis vitit 1991 dhe 2004 e pursua nga zyra e rajonale e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Europën, duke drejtuar programin Europian të Diabetit dhe më vonë programin e cilësisë së shëndetit së sistemit shëndetësor në Europë. Ai është autor një sër botimesh në shtypin mjekësor të vendit të tij dhe jashtë saj, si dhe është antar nderi disa komuniteteve ndërkombëtare dhe shoqatave mjekësore në Europë. Tani ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime dhe rreshje shiu. Ndërkohë, në zonat më malore të vendit parashikohet të ketë rreshje dobore. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 11 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 12 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 5 deri 7 gradë Celsius, Kukës -3 deri 1 gradë Celsius,
e Shkopi 1 deri 4 gradë Celsius, Tiranë 4 deri 8 gradë Celsius, Durrës 7 deri 10 gradë Celsius, Kavaj 7 deri 10 gradë Celsius, Elbasan 5 deri 8 gradë Celsius, Berat 4 deri 8 gradë Celsius, Korç -1 deri 1 gradë Celsius, Vlorë 8 deri 11 gradë Celsius, Gjirokastër 3 deri 6 gradë Celsius, Sarandë 5 deri 7 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjerime dhe vranësira kalimtare, si dhe reshje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 8 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekondë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovic 1 deri 6 gradë Celsius, Odujev 0 deri 5 gradë Celsius, Skënderaj 1 deri 6 gradë Celsius, Pej 0 deri 5 gradë Celsius, Prishtinë 1 deri 5 gradë Celsius, Gjakov 2 deri 8 gradë Celsius, Malishev 2 deri 7 gradë Celsius, Gjilan 1 deri 6 gradë Celsius, Ferizaj 1 deri 6 gradë Celsius, Kaçanik 1 deri 5 gradë Celsius, Prizren 0 deri 7 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion. Bashkë takojmë në edicionin e radhës deri atëherë, mirë takofshëm.